Reze nga drita e ungjillit, predikime, mesaje diakronike, me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, antar nderi i Akademisë së Athinës. Rreziku i pafrytshmërisë, shembulli i të virtytshmit Josif. E hëna e madhe. Çdo ditë i javës së madhe, kisha jon ja ka përkushtuar disa prej temave kryesore, rreth të cilave vërtiten himnet dhe leximet e shenjta. Këto tema na rikthehen përsëri si valë të një pasnjëshme në shërbesat e javës së madhe. Në mëngjesoren e së hënës së madhe dhe në shërbesat e orëve dhe të mbrëmësores, me liturgjin hyjnore të dhuratave të parashenjtëruara, linjat kryesore të meditimit vërtiten rreth një teme kryesore, që është ardhja e Krishtit drejt pësimit dhe rreth dy të tjerave të veçanta që lidhen me kujtimin e Josifit të virtytshëm dhe të pemës së fikut që u tha prej fjalës së Krishtit. Së pari, brenda jetës adhuruese të kishës sonë, kujtimi i vajtjes së Krishtit drejt pësimit të tij të vullnetshëm nuk është vetëm një rrëfim historik i ngjarjeve që lidhen me ngjitjen e Jesuit në vendin e sakrificës, por përbën ftesën për të marrë pjesë së brendshmi, për të ecur së bashku me Zotin drejt Golgothas dhe ngjalljes. Kisha i përjeton përsëri dhe në mënyrë adhuruese këto ngjarje unikale në historinë e botës. Ajo na fton që të mos t'i ndjekim ato në mënyrë formale dhe emocionale, por të ngjitemi së bashku me Zotin në këto lartësi shpirtërore dhe të marrim pjesë në to përmes adhurimit. Me një ton të thellë, lirik e teologjik, na jep në mënyrë të përmbledhur tër panoramën e pësimit dhe na ofron ftesën për një përjetim personal të troparit të mëngjesores të së hënës së madhe. Kur vinte Zoti te pësimi vullnetar, u thoshte apostujve gjatë udhës: "Ja ku po ngjitemi në Jeruzalem, dhe i biri njeriut do të përjipet, siç është shkruar për të." Dhe poeti e këshillon mbledhjen e besimtarve: "Ejani pra, dhe ne, me mendje të pastruara, të shkojmë të kryqëzohemi me të, dhe të bëhemi për të si të vdekur për dëfrimet e jetës, që të rojmë me të e ta dëgjojmë të thërres, nuk shkoj në Jerusalemin e përmbidheshëm për të pësuar, por ngjitem tek ati im dhe ati juaj, dhe perëndia im dhe perëndia juaj, dhe do t'ju ngjit bashk te Jerusalemi i sipërm, te mbretëri e qiejve." Së dyti, në këtë ecje drejt të lartave, besimtari duhet të përballet me shumë vështirësi dhe pengesa të mëdha. Kisha jon, duke përdorur gjuhën e simboleve, hedh dritë mbi paraikonizime dhe parafigurime karakteristike që kanë lidhje me pësimin e Krishtit, por edhe me çështjet tona. Historia e Josifit të Tërëmir ka lidhje me fenomenin e lashtë të smirës, të imoralitetit dhe të padrejtësisë së shoqërisë njerëzore që kërkojnë ta bëjnë të pavlerë me një mënyrë ose tjetër
njeriu në perëndis. Në personin e këti njeriu të tërëmir, të virtytshëm dhe që nuk e ruan në shpirt të keqen, kisha e parë, pa një paraikonizim të lehtë të Jesuit, një përmbledhje simbolike të pësimit. Në fund të fundit, asnjë intrigë, asnjë bashkëveprim i forcave të errësirës nuk mundet dot të përmbys dhe të asgjësoj planin e Perëndis për të zgjedhurit e tij. Por nga çasti kur kisha nafton të ecim së bashku me Krishtin, të njësojmë me atë, mesazhi nga historia e Josifit vjen dhe na prek drejt për drejt për të udhëhequr si cilin prej nesh. Për të ecur siç duhet dhe drejt bashkë me Jesuin, kërkohet vigjilencë, përballim siç duhet i sprovave dhe i tundimeve, një gatishmëri asketike. Për të ecur me mendje të pastruara drejt kryqit dhe ngjalljes, nevojitet vetëpërmbajtje, dëlirësi dhe rezistencë më e gjerë ndaj shkaktarëve të vrulleve miqtore që mbahen gjallë pareshtur nga lloj-lloj pasuesisht të gruas së Petefarit. Kisha e cila merr pjesë me përkujdesje të dhëmshur dhe urtësi të spikatur në përpjekjen shpirtërore të bijve të saj, ditën e parë të javës së madhe, na rikujton rastin e Josifit, i cili nuk ra pre e imoralitetit të kohës së tij. Ajo nafton në një liri të brendshme, brenda kushteve të pafavorshme të jetës sonë, duke na dhënë si udhërfyes në këtë të moralshmin, që ndërsa e kishte trupin të sklavëruar, e ruan të shpirtin të pasklavëruar. Njëkohësisht, thekson nevojën për një shikim më të gjerë të gjërave në prizmin e planit të Perëndis. Shumë herë e humbasim kuptimin e tyre të izoluar nga ngjarjet tona vetjake, duke mos mundur të shikojmë kuadrin e përgjithshëm. E vërteta jetës nuk shfaqet vetëm në një fazë të realitetit. Përndjekjet, pësimet e Josifit janë elemente kryesore të jetës së tij, por brenda të gjitha këtyre vigjilonte dashuria e Perëndis. Rruga e besimtarve nuk është pare dhe e shtruar me lule. Edhe në fazat më të vështira, ajo ndriçohet prej paqes dhe shpresës. Prej njeriu të Perëndis kërkohet që ai të qëndroj i palëkundur në besnikërinë e tij, i patëmet ndaj detyrimit të tij. Së treti. Paralelisht me trimërinë dhe besnikërinë e njerëzve të Perëndis, në kundërshtim me shembullin e mësipërm, dita e sotme vën në pah rrezikun e pafrytshmërisë shpirtërore. Këtë na e tregon shumë qartë pema e fikut e mbushur vetëm me gjethe, të cilën Krishti e thau pak para pësimit të tij për ta bërë më tronditës dhe të prekshëm mesazhin e tij. Që në vitet e para të Krishtera, mendimi theologjik e ka lidhur këtë ngjarje me pafrytshmërinë e udhëheqjes fetare të judejve që ligjëronin me fjalë të mëdha dhe teori mbreslënëse, por pa fryte të vërteta të drejtësisë dhe të dashurisë për të cilat njerëzit kishin uri. Ky veprim simbolik i Zotit theksoi faktin se pafrytshmëria shkakton katastrofë. Kombi judaik kishte një thirrje të veçantë dhe vetëm për këtë arsye ishte zgjedhur që të vinte prej tij i mirosuri, Krishti. Në fund fare, ky komb u treguaj pa denjë për ta njohur e për më tepër thurri plane se si do ta vriste. Pema e fikut në dukje ishte premtuese, të ftonte t'i afroheshe për të shijuar frutin e ëmbël, por në realitet nuk kishte diçka esenciale për të ofruar.
Me dënimin e kësaj peme dënohen të gjitha ta, që kanë një vepër shpirtërore për të kryer, që të sillin fryte. Por në fund, mbeten vetëm në premtime dhe fjalë të bukura abstrakte, pa e realizuar veprën që pritej të kryhej prej tyre, atë që u kërkoi konkretisht Perëndia. Askush nuk mund të qëndrojë në vendin e tij nëse nuk është gjithmonë konsekuent dhe nuk jep frytje shpirtërore. Asnjë popull, asnjë komunitet, asnjë individ, sado të jetë i paisur dhe i nderuar me dhurata të shumta të Perëndisë, nuk mund të flejë gjumë dhe të përdorë të shkuarën si alibi. Krishti, ai që ishte, që është dhe që do të vijë, ai që vjen në mënyrë të pareshtur, kërkon nga ne konsekuencë. Në mënyrë të veçantë, ekzistojnë disa çaste kritike, kur këto kërkesa na shfaqen më të ngutshme, orë të tilla si atëherë kur Krishti pa pemën e fikut, që kishte vetëm gjethe të gjelbra, teksa po shkonte drejt pësimit të tij. Indiferenca arrogante dhe të kënaqurit vetëm me të drejtat që kemi arritur, që u ngjasojnë gjetheve të mirë ushqyera të fikut, na çojnë në shtërpësi dhe në fund në largimin ton nga Perëndia. Sa nga ne që vim vërdall me vetpëlqim rreth së shkuarës son fetare, rreth lavdisë së saj, rreth ortodoksisë son të sigurt, rreth gjoja të drejtave tona të trashëgueshme, sa i takon dashamirësisë së Perëndisë për ne, le të mos bijem në gjumë. Fenomenet e jashtme shpesh na gënjejnë. Gjethet pa fryt janë të padobishme. Madje gjethet e fikut sjellin edhe gjumë tek ai që gjen prehje poshtë tyre. Pa fryte pendimi, përulësie, drejtësie, dashurie, asnjë grupim fetar apo individ nuk mund të qëndrojë dot në këmbë. Atje ku nuk ekziston vigjilenca e vazhdueshme rreth thirrjeve të reja të Perëndisë, atje rënja është një rrezik i madh i mundshëm. Askush të mos kënaqet vetëm me të shkuarën e tij fetare. Kjo trashëgimi na mëson se kemi detyrimin për t'u përgjigjur me fuqi të re thirrjes son dhe për të marrë përsipër përgjegjësinë në të tashmen që po vazhdon të shpaloset para nesh. Pema e pafrytshme e fikut që bën shumë përshtypje është sinjali i rrezikut që kisha na e vendos në rrugën ton për ta shmangur atë. Figura Josifit të paepur ndër vështirësi del në pah si udhë tregues në të përpjetën e përditshme të jetës sonë. Ndoqët, rreziku i pafrytshmërisë, shembulli i të virtytshmit Josif, e hëna e madhe, shkëputur nga libri, rreze nga drita e ungjillit, predikime, mesazhe diakronike, me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, antar nderi i Akademisë së Athinës.